Përshëndetje miq, përshëndetje, koka bo zez dita. Rambo paska dhon dorëheqje. E mor Albin Baba ça na bone kështu. Nuk do me lonë kryetar në parti o burrë. E shkarkove Rambo, e shkarkove Lumirin, e shkarkove muzikantin, reperin. I sakatove o burrë. Nale dorën vlla. Po miq ka m'boni mas përshtypje që Rambo paska dhon dorëheqje edhe paska ngarku me këtë post Ardian Gjinin. Mirëpo shumë kureshtar jo me dit pse nuk e ka bo Daut Haradinaj, vllaun e vet, po e paska bo Gjinin. Shumë kurioz jam me dit me të vërtet. Jo për diçka vetëm pse kaq Gjini, çka, çka lidhet me Gjinin, kaq fort. Sepse diçka s'po vjen era mirë. Edhe Ramushi do me bo president. Amo nuk e besoj Ramush. Rambo, nuk ke punu për president, mu vjen shumë keq, po ja, duhesh me punu shumë, mos me shit tokë Kosovës, edhe një herë po ta përsëris, mos me lëshu bajrakun për një karrik, e kështu me radhë. Miq të dashur, kjo ishte video e sotit, ju dua, respekt për secilin. Opozitë, like share, like share, mirupafshim te video e radhës.